Autoritetet shëndetsore në vënd mund të furnizojnë gjithashtu edhe me vaksina kineze. Ministri shëndecis Venko Filipqe në një intervjis për emisionin 360 grad në Alsat, tha se mendime në ambasadës kineze në vënd tashmëja vendosur kontakte me produesit vëndas të vaksinave. Deri në fund të javës, si pas Filipqe, du të dihen detajet rrët qëndrës dhe shpërndarjes të vaksinave. Vaksinat kineze hy në lojnë pas Pfizer, kompanija që së pari mori dritën një shile për përdorim nga gjësia evropiane e barnave, nuk arriti të shpërndaj vaksinat dhe shumë vënde mbetën pa to. Vaksinat kineze nuk janë miratuar nga gjësia evropiane e barnave, Me gjithë se Ministri Filipqe më parë kishtë thënë se ata do të prisnin për të parë nëse agjesia do t'ja përvon ato për para se të blinde vaksinat. A i tha se dokumentet që të gjithë përduesi dhe vaksinave kanë ka vëndet e tyre ishin të përshtachme lidur me vaksinat kineze. Filip që thotë se nuk ka dyshim në cilsin e tyre. Dokumentet, certifikatat që të gjithë produesit e vaksinave kanë nga vendet e tyre janë plotësisht të përshtachme. Në atë kuptim, mënyra në të cilën vlerësohen të gjitha rezultatet e studimeve klinike, procesi i bërje po së vaksinave, po sa qërisht ato për të cilat po flasim, është e njohur për ekspertët tanë. Kjo është saktësisht ajo që ata analizuan për pothuese të gjitha vaksinat që janë në trek, në mënyrë që të mos ketë as një penges administrative dhe natyrisht që të mos ketë as një dyshim për cilsin e tyre, mendon ndonë Vendi nuk po heçdo nga dozat e planifikuara për mes mekanizmit COVAX për të cilin u njoftua në një takim të premten në të cilin duhet të specifikohet se kur dhe sa vaksina do të vi në vënd që aplikuan për mes këti mekanizmi. Pfizer pritet gjithashtu të i përgjishje detajeve të marveshjes dhe lejës për sasit që do të mbërri nga Serbia. Filip që thotë se ata përpërpishën të sigurojnë sa singat e gjithë produesit në mënyrë që kur të filloj procesi imunizimit të mosket pushim.